Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Shok. Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, sot jera të lujt Gears 5 që e ka sponsorizu Microsoft Studio The Collection. Që është të qenë, bërë e video në like për me vazhdu serialin. Kjo është episodi 2. Pak ju mbloll përshka që kjo është diçka me blerë për shtëpi. Edhe erdha pet e vesha majicën edhe ta rekordoja edhe videon e 2. Ju keni me por jo ose të Titan ose të Primetën ose të shtu në zdi kur mblerën e ta. Edhe nesër mita dhe një. Qështu që bërni like, këshyri videon dhe në fund se kam ju pëlqy. E di që është loja mirë. Qështu që stay tuned, go. Resum. Singojta. Ta noli për në zonë e lojës në vesh. Singojta ta shok t'i lash atje keq. Ta shpërshkojnë në aktet. Ata atje të luftu. Kry. Dronin a e kom me veti? Po e kom. Mena. Qa t'je nërë për du përshna më ju përshna më ti. Kujo këta ku dështot be? Ez be t'ju eliminoj shpet e shpet. Shqyp t'u i po aha qe. Ajde Dave. Bro, Davy, këtë është e ti. Ndorë tonë, Davy. Shuj se e qella një rrugë. Dhe të shpet, pësëm. Mare plumat. Dave. How many engines? Interesanto që Unreal Engine që jo të përdorë qëtu është i të përdorë edhe në Fortnite. Shka tos që ose se kini ditë që për ju të tragoj. Oki. Bal. Dhe të kluba po shtel. Interesanto kur për ngore dhe për për ngrelo. Up there. Nale. Nale në Guideman. E që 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 së më nalë të ashti. E që... Bu, lufto. Shpejt, shpejt. Oh shit, dej. Sajon. Me mija. Eka. Me fë. Me fë është bedhe dhe për mirë. Ki. Po ju pinat. Po kapat me një dora, puh, qëfar fuqie. Mirë është. E kapa. Ata po është të di që e ka situatën. A po pështojnë ajo. Ka po ikim. Bro. Ajde ekipa, qupi qupit. Go. Gotta go, du t'me hec. Ok, du t'me hec. Qek ta, gjallion. Iki ba. Davin në arburën. Jo, Davin. Ajde. Haha. Dej. Pështu. Miro, pështu. E pështu më Dejvin. Po lanë qohën raketat e nëtë. Fiu. Oho, jo.
Oh shit, shka u bo pausa. Sorry. Që po këqyr. Sorry. Ok, save. Ku po vazhdojmë tash? Ku jemi me... Hope. Dika po shkojmë tash ka pjesa tjetër e këtij qytetit ose këtij vend. Mirë se ardhët mrapa. Kjo është qyteti jonë. Kreda jo këtë njerëzit e mirë. Nice. O, që ta kisha dit ato e kisha bashkan gjit me këto. A, shuki. 5 minuta, chapter 2. Se kisha fillu hiq. Ajte bëja dhe këto e 34 minuta. Me pos që shka me këshyr. Ta është këta, këj ploki mosë komandant, por i nia. Okej. Okay. Qfar qyteti ku ka ky? Okej, okay, po e largoj vetën. Për shkak që ju me këqyr shka po dollë background. Të të filmin po e lo me këqyr. Boj screenshot barem. Okej. Okay. Veç to ta boj cak edhe gjith. Gjith për shumë me qëto cak. Gjith e ko me qëto ta screenshot cak. Okej. Okay. Ajde Dave. Po këthejemi. Pse to këto screenshot apo i boja zvec për di. Më falj. Që t'lash, më falj. Qërja vothin këtu, që e kanë dizajnu. Shit, shumë po më përqena. Go. Kush o ky? A, ky ku ka qaj, që përna... Ja pisione që shpeshone. Jo, për që e kina... Gjeta carin këtu du të me pru. Please dalë u bës full. Okej. Qëto e kjera gjetë, qëto e ajo pëm. Këta në këtë botën e këtyme, këtë ku kanë zhvillu. E pas kanë qurë një raket në një satelit. Shë po bon ky? Shë ko Devi mërë? U që Devi? Djek. Devi ri po vjen. This is what I do. Kemi overload. Kiko ka Devi ma i fort. Edhe komanda, leva. Leva komanda, nava muaj. There are
Faleminderit. Tung tung. Before we begin, Damon, the combat module you brilliantly designed is now ready. My use of brilliantly was intended to be sarcastic. Ты паском гаражным прорма, чувеш. You'll want to equip this new module ASAP. It'll make Jack combat ready. Oh, I'm gonna dig this. Skip. It'll give Jack what I've been calling flash. It blinds, stuns the enemy. Ka po shkojmë këna? A këtu ndoshta do të ndërtu nëse po çe. E. Okej, Jack. Mare. Flash. Shka kemi shka është fleshi. A kur për e gjymë me një plumë. Mirë. Ok, kuptohë. Ability. Support, pasiv, luft. Qëto për e marë. Edhe Davin du të me bo. Skom njerë bona. Sa bona i konkret? Sa po ena? Zero. Ok. Installed and equipped. Okay. I'll show you. Over here. Aha. Kalzoj unë këtu çme përdor, okay? Okay. Grab a weapon and get into cover. Then we'll start the test. Oh, ti do ndush. Për mos shkoder, një tjetër, okay. Okay. Iris, activate Alpha 331. Certainly, David. Most dude, target that seems awfully comfortable behind cover. Jack's flash ability fixes that. Aim at the DB and activate. Ky çenefi kam mbyt mirë. Test sequence complete. Mir. Oh, vali se e ku vek face covid. Opa. Multiple targets. Iris, activate Alpha 332. Incoming, Damon. Jack's got to reroute power between flashes. Once he's recharged, hit him again. Prit dhe të ushët. Okej. Two for one. Me i plumë dytë. Bra. Kloll ju ne. Oh shit, here we go again. Hajde mushu. Oh shit. A i bytit e dyta? Aha, ta shurët kurër. Kurër qashtu të tunë du të mjek. Mirë. Kuptova. Like all our test? No. Test sequence complete. Okay. No offense, JD, but Jack's my new best friend. Jack's. For both of us. Shumë po kësona për ty, hajt. Ok, këthe e armën që ty edhe largo mu tha piktujt, hajt e po largona. Po largona që se më ki thonë mu largu, hajt po largona, ta shkajme bu. Lokali jo të so jemi. Oh, you noticed. Anyway, you can boost Jack's abilities if you find the right components. Before you go see Jin, stop by the armory. They might have one you can borrow. Oh, we will definitely be doing that. Good. Now I can get back to work. I think so too. What it means to say is that he has more important things to do. Thank you, Iris. I did it. This is one of Iris's more commendable traits. Gjirë si vjetër që shukon. Ku... Squad in by four, që ku kërë. Okej. Dishka gjeta? Dishka gjeta? Oh, I'm enjoying it. The workshop's quiet, peaceful. Damon is not being truthful. Shortly before you arrived, he was highly... A përdojnë nga me shku me luftu ekipa jeme? ...referring to her several times as a... Let's not get into specifics, Iris. Right. Also... Baird, sorry, but we should get going. No worries. Shka e kanë bozën e fort, ha? Okej.
Një neko dorën e robotit, a? Rocky. Brilliant, çu Brilliant. Him shoj, keq him shoj. Boom. Headshot. Qpa qo kuj bodin si daj basketbolist me qe trokën tu. Hajde, fuck off. Pak kina mu përlo që tu. Yes or no. Ajde, kur dali pas anë e rokëm. Okej, unë jo mrena. Be këto ku mu përlojnë që përshijet, ha? Ku që ma futi një grusht, ha? Ajde, faz. Së përgle mu me luftu? I'm sure, yeah. Boom, boom. All right, man. Now the fast fun times. Okay. Let me go find that component. Что так спорим, шаго? Gotta tell you, that cheap shot. Chef's kiss, boy. Да робот кой поуштрова, чва робот и крер. Okay, мы сколько тут на коллекшн что кодишка? Дишка фитова. Koja ka misioni tjetër këtu, ha? Bërë këto. Se di shko po bërë. Me duhet, tap. Okej. Upgrade Jack. Ku Jacki? Mhm. A shpet me... Plumat ma shpet me pru. Këto me pru. Që do për e marrë? Repair, ma shpet mund dreqaj. Ta është skibit, zaro. Jacki në rita shë kina. Shka po thot Dilly? Ku, mo t'i kërkush që të suko na? Qel një oksi për e bo upgrade? Mirë. A një kështu të qëtu më skina. Ujna me po upgrade këtë gjekina. Edhe një e kom që qëtu. A, tre, a unë vetëm një e kom, okej. Sorry. Ku përna thot misioni që atje, dil. Ajde ekipa më së mërreni këtu. Qëtu me ja. Na ti eksplorojmë këto loma, shaka shesko. Kur gjës të kushton. Mirë, goj. Tak, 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 tak. Kjo që të ullë për janin, roga për i vjen. Po një kontratën kjoj me diko krytë se e ju mutu krytë këtë sjo këtë e përcjet lojën hiq. I go to sleep, my friend. Mos folj për to. Aki. Që shka është nervës. Djolliot, kjo pas ka fime to.
Ky pas ka fëmijë to tash po pëlon që Ky ka dosht këtë blondinën tash te kjo dashuruse, ato e pas ka eliminu. Është gruaja ime, inspiracioni jote është gruaja ime, e paska pas gru. Okej. Pse ves pa po sa herë du në screenshot. Lej mrena. Erdhe ki pa vjetër. Lieutenant, kjo është atë zonë ka, mirë. Kuptohu. E të pojnë këta bo apet, da pëtonim pak për eki në facecomin. Mirë. Qysh jo, ti thuj shka dush, ama këta së të ngojnë ty e. Dima i onde për i dut atje. Bujna me shkua. Okej. Po bujshim me shkua atje. Chapter 3, që tu po e përfundoj këtë videon, përshka këtë që në chapter 2, ku gjos kina luftu, vetë mua bet kina bo. Qështu që kjo mundet me dalë edhe ditën e njëtë kur del videoja e parë. Qështu që stay tuned, bërë video like, bërë një share, bërë një subscribe. Edhe për fund puq e keni shemi nam video të rallës. Ju dua shumë puq e keni. A shkum, ha? Shkum, hajt, shemi, qau. Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit.